Radio 1 sjell për ju Historinë Vargje nga Hafiz Ali Korça. Eljesau, paqja e Zotit qoftë mbi të. Shumë vjetë është përpjekur, çifutët fort i kanë ndjekur. Me fjalë të ëmbla që u fliste, pak ndruudh Zoti kliste. Disa vjetë mjaftë mirë vanë, pastaj prap udhën e lanë. E haruan shpejt të uratnë, nisën të ligat që patnë. Sa do ju flet fare zbinden, por njeri me teatrin grinden. Pas vdekjes e ti, u prishnë, vlaj vlaj t'i hamishnë. Zoti dërgoj athurinjt, ti përmendin jahudinjt. Mbret ish Salmanasari, të zinjt Isosi sovrari. I thernë si bagëtinë, sa ju dhanë lebetinë. Qëmbenë të rëropi bënë, një nevaj kanë shpanë.